nuk qelte kur negociatet në antarësimit të Shqipërisë Bashkimi Evropian, nëse Shqipëria nuk do të ishte ndryshuar si dita me natën, krahasimisht me atë që ishte, kur nuk i jepnin as statusin e kandidatit për BE. Spaku vlerësohet jo vetëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe nga Bashkimi Evropian. Në pak vite Spaku guxoi dhe penalizoi ata që nuk prekeshin dot prej 30 vitesh. Ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Silvio Gonzato, thotë se Shqipëria duhet të kapërcejë disa pengesa madhore si korrupsioni apo krimi organizuar para se të hyjë në Bashkimin Evropian. Në një takim në Tiranë me gazetarët evropian që mbulojnë çështjet e Bashkimit Evropian, ambasadori Silvio Gonzato i kushtoi vëmendje të veçantë reformës në drejtësi. Një ndër temat ku ai vuri theksin ishte edhe çështja e të drejtës së pronës në vend. Kuadri ligjor i investimeve në Shqipëri duhet të parafrohet me standardet e Bashkimit Evropian, duhet të jetë i drejtë dhe i barabartë, gjithashtu edhe për investitorët e huaj. I ashtu quajtur ligji i investimeve strategjike i jep statusin preferencial atyre që konsiderohen investitor strategjik, të cilët më pas përfitojnë tokë në kushte shumë preferenciale ose ndonjëherë dhe me çmim shumë të ulët, që mund të jenë edhe nën çmimin e tregut. I gjithë procesi që në përzgjedhjen e investitorëve strategjik është disi jo transparent, veçanërisht në jug të vendit, u shpreh Gonzato. Ligji i investimeve strategjike është ndër ligjet më të diskutuara në Shqipëri. Ndër rastet e hetuara është ai investitori strategjik Artan Gaçi, bashorti të deputetes dhe njëkohësisht ish ministre së mbrojtjes dhe punëve të jashtme Olta Gjaçka. Gaçi, gjithashtu ish deputet socialist, u shpalli investitor strategjik nga qeveria për ndërtimin e një kompleksi turistik i cili do të ndërtoheshte në Imar në vlerën rreth 5.5 milion euro. Bashkimi Evropian është një ndër investitorët më të mëdhej të reformës në drejtësi në Shqipëri. Duke folur për prioritetet që çojnë drejt antarësimit, ambasadori Gonzato ndalde tek rezultatet e SPAK, strukturë të cilën e përshkroi si të ngjashme me antimafian italiane. Duke folur dhe për reformën në tërësi të cilat po i kalon vendi, ambasadori Gonzato vuri në dukje përmirësimet që po ndodhin brenda një kohe shumë të shkurtër, pavarësisht trajektorës jo lineare, por me zigzake. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri është më shumë optimist kur vjen puna tek rruga e mbetur për vendin, deri në hapjen përfundimtare të derës së Unionit. Gonzato tha se Shqipëria nuk ka plan B dhe rruga euroatlantike është e vetmja që shqiptarët kanë zgjedhur, shkruan ndër të tjera radio gjermane Deutsche Welle. Deklaratë e tij u bë 2 ditë pasi Shqipëria u ndal zyrtarisht nga Maqedonia e Veriut në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Gonzato deklaroi para gazetarëve se vendi ka kapacitetin e nevojshëm për t'u bashkuar Malit të Zi në rradhën e antarësimit. Në datën 15 tetor, Bashkimi Evropian dhe Shqipëria do të mbajnë konferencën e dy ndërqeveritare në Luksemburg për të diskutuar grupin e parë të kapitujve. Editoriali Koha Jonë.